Jena në vazhde në investime që bashkia Shkodër bën me tarnat e veta, në investime në infrastrukturën rrugore, kryesisht në asfaltim segmentesh rrugore. Në fakt, unë jam i knaqën sepse po përmyllet një panoram dinjitoze e investimesh nga bashkia Shkodër. Sot jena në fshatin Guci i Re. Këtu po punohet në asfaltimin e dy segmente rrugore me një gjatësi rreth 730 metra dhe me investim 96 milion lek të vjetra. Investimet e bashkisë Shkodër në lidhje me përmirësimin e jetës banorëve të kësaj njësie nuk përfundojnë këtu. Unë e kam thënë edhe herë tjera, ka një vëmendje të shtuar nga bashkia Shkodrës në lidhje me investimet në këtë njësi. Do të pasohet me janë kantiere të hapura tashmë në rrugën e Kishës në Grutre, një segment rrugor në Hotri, është mbyllur asfaltimi i rrugës Varreza në Bleran, po vazhdohet punohet në rrugën Myzyraj në Dobraç. Është një kantier tjetër i hapur në asfaltim rrugën në Zus. Po punohet në rekonstruksionin total të qendrës së shtojit 3, pra është një panoramë investimesh në fakt që unë jam i kënaqur dhe një panoramë investimesh që me të vërtetë ka kthyer, ka ndryshuar faqen e kësaj njësie dhe ka kthyer vëmendjen e bashkisë Shkodër. Për kësaj do të për vitin tjetër, pra këto janë mëna vitit buxhetor 2020, për vitin tjetër kena prioritete të rëndësishme, po në drejtim të asfaltimit segmente rrugore, por edhe investimet e tjera që do të jenë në përgjegjësi në infrastrukturën në tërësi. Këto investime që janë parashikuar për vitin tjetër janë direkt dhe jam i sigurt që do të ndikojnë bindshëm në përmirësimin e jetës së banorëve të kësaj njësie.